Kalzëm qysh të merë gjumi, qysh mundesh me fjetë rahat. A e din që edhe punëtorit ta një lypë dikush të shpia. Edhe a i ka fëmi, ti le që si a pagun hakin të mam, po ti edhe javanon. E që të prej të rëzi se u aprish ritmin e egzistencës. A të mërë gjumi rahat kërë din që fëmija i punëtorit tanë nuk ka mundësi me ble lapse fletore. Më thuj, mi avon rogat punëtorve atë doko që po i gjumë paret në brëllëg. Po, që është të menon ti. Vazhdoj e vla punën e halalit, paguje hakun e punëtorit e lotë të zotin që fëmija i punëtorit tanë. Me u boma i zoti, e mi apo hajri njërzimi. O i dashtu një zotit, që ka ta mërmendja? Që ka ta mërmendja që i shko në përmend punëtorit ato momente? Pa më thuj, që ka ta mërmendja? Lutja, o vla. Ndikush për i ty në bëndë doktore nesër, nesër mundet më të gjithë, kur ti edhe nëse milionat i ki nuk mundesh me i bon qare vetit.